Bashkimi Evropian duket më i lehtësuar pas deklarimeve të kandidatit për kryeministër Albin Kurti, se dialogu me Serbinë do të jetë prioritet i katërt. Një lëvizje të këtij prioriteti nga vendi i 6-4, po e shef pozitive shefi i zyres së Bashkimit Evropian në Kosovë, Tomas Zynjog. Ai ka bërë të ditur se janë duke zhvilluar takime me liderët e partive për arritjen e një marrëveshje në zgjedhjen e presidentit, pasi siç thot BE-a është e interesuar të punoj me një qeveri stabile dhe afatgjate. Procesi dialogu të integrimit në BE është i pashmangshëm, kështu që unë mendoj se rruga që të çon për në BE është përmes dialogut. Unë e kuptoj që ka një zhvillim të saktuar pozitiv në ato deklarata nga të mos qenit as pak prioritet, të qenurit prioritet numër 6 tani është prioritet i 4. Kështu që unë mendoj se po shohim shenja që ka një kuptim më të mirë se dialogu është i rëndësishëm jo vetëm për Kosovën, por edhe për të gjithë rajonin. Dhe një rajon i zhvilluar është ajo që ne dëshirojmë ta promovojmë. Shefi zyres së BE-s ka folur edhe rreth sigurimit të vaksinës kundër COVID-19 në Kosovë, derisa ka shtuar se shpreson që deri në muajin mars të arrijë kontingenti i parë i vaksinave dhe që deri në fund të vitit të vaksinohen 50% e popullsisë. Jemi duke u përqendruar në dy pista. Pista e parë është se BE-ja është donatori më i madh për COVAX, kështu që ne po ndihmojmë COVAX me të gjitha përgatitjet e nevojshme dhe shpërndarjen e vaksinave sa më shpejt që është e mundur. Ne gjithashtu shqyrtuam në mënyrë të posaçme rritjen e kapacitetit të Kosovës për të rivendosur vaksinën, sepse disa prej tyre kërkojnë frigorifer special për këtë. Dhe mirëkuptimi im është që së bashku me OKB-n, në veçanti duhet përmendur UNICEF-in dhe OBSH-n, kemi arritur që Kosova tani është e gatshme dhe e përgatitur për të marrë vaksinat me frigorifer të rinj, depo dhe kapacitete të reja. Vetëm dje UNICEF-i mundësoi shpërndarjen e shiringave, kështu që unë mendoj se ishte hapi i parë i nevojshëm. Gjithashtu ne punojmë së bashku me qeverinë e Kosovës dhe Institutin e Shëndetit Publik për të përgatitur planin e vaksinimit, për atë dhe mendoj se kjo është e kryer. Pista e dytë është që ne jemi duke punuar me qeverinë e Kosovës për të lehtësuar të dyja, dërgesat e pajisjeve të nevojshme dhe vaksina. Në lidhje me procesin e liberalizimit të vizave, Zynjog ka thënë se Bashkimi Evropian i ka kryer obligimet ndaj Kosovës, ndërsa tani është detyre institucioneve vendore të zhvillojë takime me shtetet të cilat janë kundër këtij procesi, në mënyrë që t'i bindë këto vende për liberalizimin e vizave për kosovarët. Shefi zyrës së BE-s deklaroi se hapja e ambasadës në Jerusalem nuk është në linjë me politikën e BE-s, duke shtuar se Kosova duhet të ndjekë prioritetet e politikave të jashtme të Bashkimit Evropian, nëse aspiron të bashkohet në këtë institucion.